të kudra buzionit, banorët e këtyre anëve panë si një ditë erdhën vullnetarët dhe ngritën ndërteshat e tyre të përkohshme. Dhe ne do t'u tregojmë për njërin prej tyre, për sektorin e Lukovës në Sarandë, do t'u tregojmë se si aksionistët e rinj punojnë me energji të shumë fishuara, veçanërisht tani në fushatën e madhe të zgjedhjeve të kuvendit popullor, të këshillave dhe gjykatave popullore. Zgjohen kapanonet, ku fjetën ëndrat e një nate të shkuar, zgjohen mes këngës e borizantit dhe marrin udhë për filluar një ditë të re, vrulli dhe sulmi. Dhe këta vullnetar, që kanë nisur jetën në aksion, do të lënë kujtimet e tyre. Sa kujtime do të ruaj kjo qytet për secilin vullnetar. Kalojnë vullnetarët pranë lapidarit dhe secili sjell ndërmend porosinë e shokut Enver që dha këtu vite më parë për tarasimin e kodrave të Bregdetit. Secili kujton ditët e para të punimeve. Kjo ndodhi me 2 janar 1967, vetëm pak muaj pas kongresit të 5 të partisë. Piketat dhe kazmat e para mbi këto kodra të eshtura i vuri dhe i hodhi ushtria jon popullore. Nuk kaloi shumë kohë dhe që nga Borshi, Lukova e gjerë në sektorin e përparimit në afërsi të Sarandës, u valvitën flamujt e kuq të brigadave vullnetare. U ngjitën vullnetarët në përshkallët e taratave dhe me duart e tyre të shkasta prishën qetësinë monotone të shekujve, mposhtën gjelbërimin e ashpër të këtyre kodrave për t'i kthyer ato në një gjelbërim frutëdhënës. Ecën në për taracat e mbushura me vullnetar dhe nuk di për cilin të tregosh më parë, se ato janë të gjithë punëtor të gjallë, të daluar, të palodhur. Në duart e tyre të njoma, u formohen fluskat e para, por as njëri nuk e lëshon kazmën dhe lopatën. Organizimi mirë i punës, fryma e shëndoshe kolektivit, vlerësimi kritik i punës e kryer ditën e kaluar, janë kyçi i sukseseve. Në çdo metër taracë, në çdo gur apo trunk të shkullur, ndihet dora e fuqishme e rinison. Por jo gjithmonë puna ecën mirë. Megjithatë, ne kemi aq forca sa të marrim flamurin. Puna nuk është tek flamuri, por të hapim sa më shumë taraca. Flamuri nuk merret vetëm për punë, por edhe për aktivitete të tjera. Një mobilizim i ri, një entuziazëm i ri u vure midis vullnetarëve. Nuk është një gare zakonshme. Fushate e zgjedhjeve të 20 shtatorit i ka mobilizuar ata në punë për t'i vënë kodrat sa më parë nën prodhim. Të rejat e brigadës Bardhok Biba të Rëshenit u daluan që në fillim për rezultate të mira. Kjo nuk u arrit lehtë. U dërt shumë mund dhe djersë. Në pushim, vajzët e malësis ndjekin me sy valët e detit që duken si kur nëzitojnë të kapin njëra tjetërën. Deti i bënte gjithmonë të mendoheshin. Në fillim ato shihnin njëra tjetërën si kur donin të mirnin aprovimin e tyre për t'u larë dhe heshtenin.
kaluan dit dhe vajzat e Malcis filluan të lashin bashkë me shoqjet e tyre nga qyteti. Përplasen valët e shkumzuara të Jonit në trupat e tyre të bardhë që nuk i kishin parë asnjëherë rrezet e diellit. Kështu mësuan vajzat e Malcis me detin dhe kur zbënte koha e mirë, u vinte keq që humbisin një ditë pa ular. Pas pune, qytetë e vullnetarëve fitonte përsëri gjallërinë e saj, se jeta e aksionit është e gjallë e rrëmbyshme si vetë rinia. Do të gjesh këtu vullnetar nga anë të ndryshme të vendit, nga Rrushenia e Tirana, nga Korça e Berati, nga e gjithë Shqipëria. Të rinjt janë aq të afërt, aq të miqësuar me njëri tjetrin, sa të duket sikur njihen prej kohësh. Kështu lindi në aksion miqësitë e reja, miqësitë e vullnetarëve. Çdo ditë me brigadat më dalluara, organizojnë ekskursione për të njohur me historikun e adheu ton. Të rinjtë e brigadës Bardok Biba të rrethit të mirëditës do të ruajnë kujtimet më të bukura nga Butrinti. Duke shikuar muret e rënuara, burët e mermert, të rinjtë ndjen një farë krenarie për lashtësinë e popullit tonë. Por mbresat dhe kujtimet më të bukura, ata do t'i ruajnë në qytetin e Gjirokastrës, në shtëpinë muze ku lindi udhëheqësi i dashur i popullit tonë, shoku Enver. Ata tashmë ndjen veten të lumtur, të gëzuar, se kur të kthehen në Malcësi, kanë çfarë t'u tregojnë shoqeve dhe shokve të tyre të fshatit. Kjo ditë nuk është një ditë e zakonshme pune. Të rinjtë filluan korrjen dhe shirjen e grurit të ri. Ditët e aksionit rrjedhin njëra pas tjetrës dhe secila prej tyre lën diçka të re në kujtesën e të rinjve. Një ceremonie thjeshtë që shënon mbarimin e një dite pune. Vullnetarët presin në ankth rezultatet e ditës. Kush do ta marrë flamurin? Dhe ky nder sot i takon brigadës së shkollës mesme ekonomike. Është përsëri kënga ajo që e bën karakteristike këtë qytet, se kënga dhe vallja shoqëron çdo grimc të jetës së këtyre banorëve të rinj. Këtu buzionit të kaltërt, ushtrieshin pyje dhe proshme plot shkurre, tani gjerpërojnë taracat që t'japin pamjen e një amfiteatri gjigant. Dhe nesër Riviera do të manis vizitorët me plantacionet e ulive dhe agrumeve që do të verdhojnë. Po, kështu do t'jetë nesër. Kjo nuk është as ëndër, as fantazi, por realiteti ynë.